Sigurisht që përballemi me pengesat forta, si strukturat e pushtetit vendosur, të cilat refuzojnë të ndryshojnë. Në thelb të këtyre strukturave është sistemi monetar. Siç e shpjeguam edhe më parë, politika e rezervave të pjesshme është një formë skllavërimi përmes borxhit, ku shoqëria e ka të pamundur të jetë vërtet e lirë. Si këmbim, kapitalizmi i tregut të lirë, me tregtinë e lirë, e përdor borxhin për ta burgosur botën dhe për të manipuluar vende që t'i shërbejnë një grupi të vogël biznesmenësh dhe politikanësh. Përveç këtyre imoraliteteve, vetë sistemi bazohet te konkurenca, e cila shkatron me njerë mundësine bashkëpunimit në masë, për të mirën e përbashkët, duke paralizuar çdo përpjekje për vazhdimësinë vërtet globale. Këto struktura financiare sot janë të padobishme dhe duhen ndaluar. Sigurisht nuk jemi aq naiv sa të besojmë që elita e biznesmenëve do ta pranojë këtë ide, sepse me këtë ajo do të humbas fuqi dhe kontroll. Ndaj duhen marrë masa paqësorë dhe shumë strategjike. Veprimi më i fuqishëm është i thjeshtë: të ndryshojmë sjellje dhe të detyrojmë pushtetin të bindet popullit. Nuk duhet ta mbështesim më këtë sistem. E vetmja mënyrë që të ndryshojë ky sistem është duke refuzuar bashkimin me të, edhe duke vënë dukje gabimin dhe korrupsionin e pafund. Ata s'kan për të dorëzuar sistemin monetar vetëm prej planeve tona dhe atyre që ne rekomandojmë, por ky sistem duhet të dështojë dhe njerëzit duhet ta humbasin besimin te udhëheqësit e zgjedhur. Ky do të jetë ndryshimi i madh nëse projekti Venus ofrohet si alternativë. Nëse jo, i druhem pasojave. Të dhënat e sotme tregojnë se vendi ynë po falimenton. Mundësit janë që të vendoset një diktaturë ushtarake për të shmangur protestat e dhunshme dhe shkatrimin shoqëror. Pasi Shtetet e Bashkuara të Amerikës të shkatrohen, kulturat e tjera do të pësojnë të njëjtin fat. Tani sistemi financiar botror është në prag të një kolapsi, për shkak të masave që ka marrë duke i rënë shkurt. Në vitin 2003, kontrolli i monedhës tha se interesi i borxhit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës nuk do të jetë i përballueshëm në më pak se 10 vjet. Kjo do të thotë teorikisht falimentimi ekonomik i Shteteve të Bashkuara, dhe ndikimet që kjo do të sjellë në botë do të jenë shumë të mëdha. Ndërsa sistemi monetar i rezervave po arrin saqe teorike të zgjerimit, falimentimet e bankave që po shihni janë vetëm fillimi. Prandaj po rritet inflacioni, ndaj borxhet kanë kapur shifra rekord, dhe qeveria po prodhon para të reja për të shpëtuar sistemin e korruptuar, sepse e vetmja mënyrë për të mbajtur bankat në punë është duke prodhuar më shumë para. Parat prodhohen duke krijuar borxhe dhe inflacion. Dhe është çështje kohe përpara se të ndryshojë gjithçka, dhe të mos ketë më asnjë që të dojë të marrë më kredi. Do të rriten interesat, pasi njerëzit nuk do t'i paguajnë dot kredit. Zgjerimi i paras do të ndaloj, dhe të kurja do të njësë si kur më parë. Do të përfundoj kështu një skem piramidale një shekullore. Kjo ka nisur që tani. Ndaj duhet ta demaskojmë këtë falimentim financiar, duke e përdorur dobësinë e tij si përparësi tonën. Ja disa sugjerime. 1. Demaskoni mashtrimin bankar. Citibank, JP Morgan Chase, Bank of America janë kontrolluesit më të fuqishëm të sistemit të korruptuar të rezervës. Ka ardhur koha t'i bojkotojmë këto institucione. Nëse keni një llogari bankare apo karta krediti të tyre, dërgojeni parat në një bankë tjetër. Nëse keni kredi, rifinancohuni përmes një banke tjetër. Nëse keni në pronësi aksionet e tyre, shitini. Nëse punoni për ta, lëreni punën. Këto veprime do të shprehin pakënaqësinë ndaj fuqive të vërteta që fshehin pas bandat e bankave, të njohura si Rezerva Federale, dhe vinin në dukje mashtrimin e vetë sistemit bankar. 2. Fikni televizorin kur jep lajme. Ndiqni agjencitë pavarura të lajmeve në internet. CNN, NBC, ABC, Fox dhe të gjithë të tjerët përfaqësojnë lajmet që filtrohen paraprakisht për të ruajtur status quo-n. Duke qenë se të gjitha mediat janë pronë këtyre katër korporatave, informacioni i paanshëm është i pamundur. Kjo është bukuria e vërtetë e internetit. Ndaj edhe i sistem ka nisur të humbas kontrollin prej informacionit të lirë. Duhet ta mbrojmë gjithnjë internetin, sepse tani është shpëtimtar i ynë. 3. Mos e lejoni kur veten, familjen, kudo që njihni, të shkojnë në ushtri.
është një institucion që përdoret ekskluzivisht për të mbrojtur një sistem që nuk është më i rëndësishëm. Ushtarët amerikanë në Irak punojnë për korporatat amerikane, jo për popullin. Propaganda na detyron të besojmë se lufta është e natyrshme dhe ushtria është institucion i lavdishëm. Po të ishte natyrshme lufta, pse ndodhin 18 vetvrasje çdo ditë nga veteranët amerikanë që kanë çrregullime posttraumatike? Nëse ushtarët tanë janë aq të lavdishëm, pse 25% të pastreve amerikanë janë veteranë? 4. Mos i mbështesni më kompanitë energjetike. Nëse jetoni në shtëpi private, shkëputuni nga rrjeti. Gjeni mënyra për ta bërë shtëpinë të mbahet vetëm me energji. Energji diellore, erë dhe çdo energji tjetër të rinovueshme, të cilat janë sot realitete të përballueshme për konsumatorin. Duke marrë parasysh çmimin gjithnjë në rritje të energjisë tradicionale me kalimin e kohës, ky ka për të qenë një investim i lëvërdishëm. Nëse përdorni makinë, merrni më të voglën e mundshme, ose përdorni një nga teknologjitë e shumta që mund ta bëjnë makinën tuaj të jetë hibride, elektrike, ose të ecë me gjithçka tjetër përveç lëndëve të djegshme. 5. Refuzoni sistemin politik. Iluzioni i demokracisë është një fyerje për inteligjencën tonë. Në një sistem monetar, demokracia e vërtet nuk ekziston. Nuk ka ekzistuar kurrë. Kemi dy parti politike, pronë të të njëjtave korporata, që vijnë në pozitë nga korporatat, e popularitetin që prodhohet artificialisht nga mediat e tyre. Në një sistem me korrupsion të trashëguar, ndryshimi i personelit një herë në disa vjet ka shumë pak rëndësi. Në vend që të shtiremi sikur loja politike ka rëndësi të vërtet, përqendrojeni energjitë në mënyrë e ndryshimit të këtij sistemi të dështuar. 6. Bashkohuni